Votimi i amnistisë penale duke sugatëlluar çare mes dy pjesëve të Partisë Demokratike, ato që drejtohen nga Lulzim Basha dhe ato që drejtohen nga Sali Berisha. Nën kryetarja PD-s, Flutur Açka, shpjegoi se procesi i amnistisë ishte jo vetëm transparent, por në thelb, ligji duke falur personat e dënuar nga gjykata e posaçme ishte një puç ndaj parlamentit. Për këtë arsye, kryesia e PD-s, të drejtuar nga Basha, miratoi një rezolut për të përsëritur mbështetjen ndaj SPAK-ut. Ishte mirë fillim, një minim, ja sa për cilën neve kemi kaq kohë që flasim dhe kaq kohë që luftojmë. Të sjellësh të amnistosh akoma pa filluar, pa dhënë rezultatet e veta të para SPAK-u, të sjellësh amendamente që ndikojnë pikërisht në punën e SPAK-ut. Kjo nuk ishte jo vetëm për ne si deputet në tërësi, por flas sidomos për opozitën është një minus i madh para shqiptarëve. Unë kështu e kam parë. Rezoluta e miratuar nga demokratët e drejtuar nga Lulzim Basha përveç mbështetjes për SPAK-un, përfshiu edhe reformën zgjedhore dhe rëndësinë që kanë për PD-n listat e hapura, sistemi proporcional kombëtar e vota e diasporës. Por nën kryetari Açka përsëriti se PD nuk mund të bëhet pjesë e grupit punës që ka për detyrë realizimin e kësaj reforme. Mu më duke të kalosh këtë platformë, të kalosh parlamentin në një birë, në një skut, ku nuk është e hishme për asnjëri për nesh. Dhe pikërisht kjo, me 6 vota, kjo komision, kjo tryezë, as komision jo, të vendosë për fatet e reformës zgjedhore, për fatet e zgjedhjeve të ardhshme parlamentare, mu më duke diçka është shembur në trupin e këti që quhet Parlamenti Shqipërisë. Në këtë situatë, për zonjën Açka, një koalicion me demokratët e drejtuar nga Sali Berisha është pothuaj i pamundur. Ne kemi bërë shumë të qartë vijet tona të kuqe. Janë bërë të qarta në 9 shtator 2021, kështu që nuk mund të ndryshojnë dhe kemi mbajtur parimisht kësaj gjëje. Çështja është çfarë do të bëjë ana tjetër, e cila ka më shumë se dy vjet, që vetëm sulmon këtë pjesë të Partisë Demokratike që i ka bërë të qartë shqiptarëve që mbi kompromise me çështjen e nënkratës ne nuk mund të bëjmë dot parasysh, sepse aty ka filluar ndarja. Nënkryetarja Flutur Açka shpjegoi se strategjia elektorale e PD-s do të fokusohet tek të gjithë ata qytetarë që nuk votojnë e që deri më tani kanë refuzuar klasën politike duke u premtuar atyre. Një qasje ndryshe me deputet me integritet e politikanë që japin llogari para zgjedhjeve.